Banor i ri, Romeo Veshaj hyn sonte në Big Brother VIP. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Spektakli sotëm në Big Brother do të jetë plot të papritura, dhe këtë e ka njoftuar vetë Arbana Osmani, përmes llogarisë së saj në Instagram. Në shtëpinë VIP sonte do të hyjë Romeo Veshaj, vllai i binjaki Donaldit. Por si do të pritet kjo nga banorët? Në videon e postuar nga Arbana dëgjohet, sonte në shtëpinë e Big Brother VIP do të ketë një hyrje të re, të cilën publiku e ka pritur pafund. A do të kuptojnë banorët që në vend të Donaldit do të jetë Romeo? Cilat do të jenë reagimet e tyre? Megjithatë, nuk dihet nëse Romeo do të hyjë si banor i ri apo thjesht sa për të zvendësuar Donaldin gjatë spektaklit. Por me interes është të shihet nëse Beatrix do ta kuptojë dhe nuk do të puth Romeo në vend të Donaldit.